durë, të shesh nuk durë, o s'kena morë pare t'hala. Tojmë së më shesh të njërë. Po një sekundë, bre, se këtë radhë kam kapur një gjë shumë të mirë. E kape? Po! Shtregoj e fort. Po shem e kaptate, në të shenë se të kaptejme nërë të shesh. I e fusiroj e parkingu notën, e ne lek sa për kafe, kom, u brej, kom! Ore njeri, këtë radhë ka shumë lek, po të themë, o putala! Ua nuk i duër, taj maj, mërtaj, nuk i duër, bre, nuk i duër! Më dëgjo këtu, këtë radhë, qeveria e madhe me të madhi në krye, ka menduar që ne të dy, si dy profesor të nderuar që jemi, të jemi pjesë e Komisioni Shtetëror për qi vjetorin e Pavaresisë. E ne ka pare, ha? Plot, o plot, plot! Mërtaj shesh. A nuk more e veshti prej saj qeveria jo, bre? Ore, putala, ka ko gja lek këtë radhë, po të themë, ore, se qeveria e madhe me ndonë për ne, ore, roft kryeministri, jo, putala. O, pra, po, moftaj, kryeministri, po që du ne, bre, po që ka pare, bre, që me shenë. Ashtu, e, d'akord, ama ta dish, mbaj e mënd, në qovë se ka lek, nuk me ras njëtë, d'akord? Po, nuk ti du, orte, shesh, nuk ti du, lek, nuk ti du. Të shikojmë qik programin në qim vjetorit, printimi fotografisë Ismail Qemali do bëhen 1.000 kopje budgeti 100.000 euro. Urdo! Sa pare ishe sa ta për... 100.000 euro! E, 100.000 euro! Kus e kam dorë si këto? Unëre! Ta i kem dorë? Unëre! O shpirt! Ikore! O zemë! Asi lek! Të dashuroj! Asi lek! I love you! Asi lek! Hajtë po thejerë! Ikore të rishë! Hajtë po thejerë! Ikë po të thëmë! O të kam bazorë ura të të tërë! Ikore të rishë po të thëmë! Pare profesor! Pa ikore! Po të qik e këtore? Po se lap në për të ishë. 60 vjetë zhaja lap në për të bosi teze. Ajde, po. 100.000 euro? 100.000 euro për fotografinë Ismail Qemolit, a? Po. A do t'i bëjnë Ismailit zhoksin silikon, që këto asë e kanalin. Po të qke bre ti Ismail Qemali, po ka ankesa flet veti, qa do të shi? O, boft haje, Salim Berish, artej se kena parë. O, ti sikur se doje Salim Berish në shkete që... Po, unë isha me shgënjumit e pëndës, po ishgënjumit e në pëndohet, artej, që është vje prap. Shumë, dakor. Po, për si e tërë që kena në e gjësit? Jo, ta si duhet të ndajmë budgeti 100.000 euro. Po, shë si këna për ti da, artej, shë që o, bre? Sa do ti? Po, unë them ka 20.000 është ta këshin. Fajtë më zhepë dhe, shikto, a? Shikota, si se nuk është ashtu si duket me lërtë të shpjegoj. Janë 100.000 euro. Po. Fotografi tamam, 1.000.000 lek të vjetra bëjnë. Po. Por, 30.000 euro i do aji që ja dha ati që na i dha neve. Po, si? 20.000 euro i do vetë aji që ja dha ati për të na i dhe neve. 30.000 euro i do aji që na e vrogë neve. Po, ka 20.000 është ta bje neve, ajo. E po, ku anë bje bëj, logarit, hë? O, të shësh, ka 200 është, e po, si më shë? Pa, mirë, marë. Ka shtu vrene, bre, që dhe ka pare, bre, ka pare, ishtu ka pare, o. Në sekund, të shikoj pikën tjetër, e po, profesor, duhet të ndrojmë flamurin ke balkoni Pavaresisë në Vlorë, së është vjetëruar. Një flamur ka bugjetin 60.000 euro. 60.000 euro? Po, e deshte që rrët. Po, kena për të morë pare, si këtu, si këtu ka pare. Jo, edhe këtu me lërë të të shpjegojnë që. Ah, lene, ka flamuri, kam të njelë huri në e vërë të shashedirë, se sperë e bobe si këtë mabë. Po, një sekundë, po, jubre e ke ka pinë, e ke ka pinë.